Kjo që shohim këtu është vetëm një pjesë e vogël e kësaj që ne kemi parë në gjithë këto kodra këtu, ja. Kjo është një pjesë e vogël, është dora e dytë e mbjellur. Ky zot i shtëpisë, që është Josef, na dha drejtën që të filmonim e të fotografonim. Njerëzit janë shumë mosbesues këtu te kjo zonë. Nuk afrojnë, duke parë se targat tona janë të Casablancës, tu janë me numra. Nuk janë shumë mirë pritës me ne. Këtu është shtëpia këtij të burit botës, ku jeton të vetë me familje. Kjo është, le të themi, një ndër ato fermat më të vogla që është këtu në këtë zonë deri tani. Tani me edukat ne të largohim, se ka makina që vijnë vërdall, janë nga 4-5 veta makinë. Edhe kështu që ne të largohim me përshtypje të mira. Faleminderojmë edhe këtë zotin e shtëpisë. Edhe shohim nëse arrim dot që të marrim video ose foto në vend tjetër.